femrin e kam fahari, dat lindjen se kam e lindje, psote është faharie qazdim spahiu. Spahiu mbi jam? Spahiu. Ku jetan? Jetaj tash në Drenas, e shkune jam në Verbas, Goshi si jetan. A këtu ku jam e shkune faharie Goshi. Të rëgëm sa vjeqare i? Jam 78. E me shnet, a penin vetën mirë? Shumë mirë, jam veç rozat pe lufte e kam. A këtu nuk kam ankesa kur fare. As tensioni, as... As tensioni, as luksi, as... Kur do me thonë kërra. E qka bënd tash si, që dytë të sëtme, qka bënd? Dytë të sëtme, për një ka folë për së dytë, i kam djenë të rejat, vetë, bëj se fa. Veç rrën? Veç rrën. Kur gjithë po bënd? Po hanë, po penë edhe po rrën. E, për ju më donë shërë, tash më po zëj. A, ju më koka të nore, ku më kërë, ju më donë një vadhe, ku më punu me djeme dhe burë krejt. Tash, orë që kja kërë për se fa. A, është ku me mirë se atëherë? Atëherë, që në ko tri për një, mirë bëllë. Tash për e një, mirë bëllë. Edhe për pleshni, valla mirë. Edhe për pleshni, për dikan, do me sosion, o mirë shumë. Për dikan, pe një një gjatë dhe pe që e ndam, valla i shumë shtigë. Spikë shyrin pleshë. Për dikan, o shumë shtigë. Për dikan, o shumë mirë. Edhe tash. Zdet mirë që ka prua Allahi, tash e kena. O gjëna, ma në kohë. Kurse ka kush punan. Rini nga punuj, në rinjë. Po, të keni punu ju edhe kërë një kënë të rinjë. Halo kem qef, halo kem Marokin e në punë, për në shiherë zamër s'ki që apunan, ma në Albanisë. Po të regëm ti kërë e konë e rinë, atë ku si fmi, që shka qenë atë her jeta, sa u konë jetë e fështimi? Kërë jëmë konë fmi, 8 mujë shumë ka një boba mi bëhe në luftë që apë pa dhuzës. 8 mujë shumë ka një boba në luftë, dytë në luftë të pejtë atash. Jetimi më rritë, jetimi këmë rritë fmi. Burë ju vro dhe u kolë me qka ko. Kërë ju metë luft që është të si që të barë me disë ledina në barë, ju metë një shatër më kanë pru, ndihma. Sa u kone fështirë mi rritë thminë pa burë? Pa e, si ju më këmë me fërë, që e re, që është fërë të fështirë shumë ka ardë, a më kështu, kanë përnu thminja, 20 djeqore këmë posë djollin, më në mëjtë një familje. Më shë pas kënë qaj djoll, e s'duft me doll me lipi kërë bëkë. Së në konë fështirë, se vetë të duftë, me kërë, me livru, me prasit, me krejtë. A mo, thëmija kanë punu, qa që fatë fështirë, se këmë posëm kanë hinër kra, thëmija. E të rëgëm ti kërë e kanë e re, para se më martu, atër më të rëgove që të kalon, baba jetim. Sa u kanë e fështirë, atër, që shkë një jetu? Atër u kanë e fështirë, në që ba pa dhuzës, në në kozë e në karit 5.000 si bëllan rëmë, mi bërë, ka shtu tolë këna mëqit e ditë finstrit dhe kushtet, edhe mi që ata dujke në fjanjë në midis ledine. Po në në kërëzë e në kërri. A mo, millin e në mogje e vishake që që në tërseshin parez, edhe millin mogje në fshishin Sërbia. O kon fështirë atëherë bëllë, ta shë kon luftë, po na jë që është me fështirësi, se edhe në danima hajë pje që se. Dë me thonë. Kja ka dalim për luftës të ju mjetën e të të mund. Ka shumë dalim, atëherë ka shumë fështirë. E tash kanë pru në dhima. Sa me horë me pje fërtë që e kënë krejt ashtu. E sa fëmi kini qenë atëherë? Pes në ka rritë në në atëherë. Sa djemë vojza? Dë djemë, tri vojza. Edhe qa bëjshë ju fëmija të të shpija? Atërën të të mushëm, ka nuk e di, nona si kaldeke, djemë të kanë marë u shpinë 12 vjeqë kanë vlovë, më të amë dhe 15 e kanë marë u shpinë me punëtërë. Atërë me lëqë... A e një mirë me bujtësi ose me ljopë? Me bujtësi, ljopë, dhenë, bëllita, kualë, kreti këna posë. E të kërë rrita, delë që miru ose, që bëjshë? Po që bisa, po. Edhe në shkullë, në shkullë, edhe gjoni këmëru. Edhe në shkullë ke shku, sa ke shku në shkullë? 60. 60 vjetë? Ma shumë pëse nuk e vazhë? E kam diftisën atë herë, po të kaldoj drejtë, shumë bullurë, këmë kaldojë. Edhe sëtë, pe klasës parë, edhe dëftë,
se folja në mëslimant, edhe vija sa të di pe klasës por kretë. Halo i mërmen? Halo, se jenë hinë të në. Ta është të mëj, edhe në gjithë libra të thesë, po ta është se jenë në të. E tani, so vjetë i ke pas kur të kanë dhonë për të burë? Kërë më kanë dhonë, më kanë më 10-10, a kërë më shku 20-10. 20? E ke ditë, kërë e mërë e vërë që je fe jungë? Për jëmë bashkë farë, vishë në unë atë njësim ka të regusë. Qa të tha, je kena fe jungë? Atërë me më sitë, me pyës disa për para. Dhe e ke po në e burën? O jemër ju, duke me ike më fshifë, më ljeva dhe ishëm në ora, më fshifë, më sonë dhe më shvetë po. Se moj? Ta shë shvetë. E pëse atërë s'ka lëmë po? Atërë që është morë. Tani masi që erdhë kua më martua, bunën a i kanë a gjegë, Gjuse? Po, a dohe, vishtu po nësë s'kanë krisë. Loma ka bonë shumë mirë kanë a gjegë, edhe ndoshme në qashtu. A kojtë për ime a ju? Jëlla për ime si edhe stradë dhe të gjakë që e sjeljash nënën, në rriti jetima. Ta është nuk kojtë, atë në teqën, dëpëntën, shtunën, dilën, dhe ilishin kërët që që në gjakë. Edhe kër shkove të burri atje kanë e gjitën? E gjitha njërken, vjerën, burri në një konatë. Qështë e kalejshë me ta? Ja, mirë. Apo në ndorësën për modha atje? Po, asë këtë në herë me në satore. A kanë qenë matë mirë adorës matë atëherë atash, kalëzën? Balohë e atëherë për atë vakë njërë bëllë, se në borë, i këthirë dashamë njërë, së minje pleqë e tri e nërë ndoshëm. Tashë e minjërë bëngët në regullë krejtë, po në sëranë dë vetë thirën. Pleqë e së minje së në shpi. E tja, po ki që valo me shku ndorësëm? Shkoj, do në sëronë të ndoshë, ba shkoj. A po të thirën, a? Për që bisa, Të rëgëm sa fëmijë ki? Gjëtit janë, gjashti ka. Me jetë gjatë. Vajza, djemë? Me familje të tëne. Amin, inshallah. Tre djemë, tri vajza, më kanë pështu për i luftë. Burri, njëjti paske. Kë burri u vra, u kolë shpia, 18 metë që atë të kartë për i Serbije. Inshallah, për gjenatë. Inshallah. A ma të konatit e të mjëllarët burri të doje. Qështë ka posë mësafirë, peres një Atëherë ka posë musafirë shumë? E pa, arbë gjatë, se luftë. Pa, unë pasam musafirë. Po, dhe i nga dojnë me musafirë që nga ka qitë Serbia, me qëtëtisha. Krejto kodë. Krejto kodë. Po, të shëqërë filloj djali me punu? Po, djali në luftë 20-10 kënë. I ka pritë musafirët me he, me pive, s'ka hongër. Atëherë si njëra, jo kësi ka u që kësi. Se në gjira që u ka qukë kujën komero. A në lëmët ju për vitin? E valohi, edhe rjamo dhe natën ditën, ka gatu, ka shti bukë dhe verat, ka dëtre. Me dy shparita ka pjek i ka pritë më satet. Kur shka thonë nonë, shë për jepë shë shmi me gatu. A i ke martu kretë të minë? Për që tarpu. Edhe djemë të dhe që? E i këmë këj bëllë ma. Të regam kër e martuve djallin, a u gëzove? Djallin e madhë bëllë. E këta tjertë mas luftën... Kani mësove? Mesatarë. Qështë e kalën me rria? Shumë njërë. Fanim dhejëri tjërë si janë gjak i huje, e ka rritë në në hudë, me thonë. Djemë të mi këmë rritë vetë, janë zemrës temë, s'kanë qare. A rrjetë fanim dhejëri, për respekt, u mojnë, u më këqyën, pej që t'yne, në maqinë me dojnë, shprej kisë cënë që të të më djetë. Ani Samir? Për që pjesa. Po vajzen kër e martovë? I kanë gjitë, i këmë një me i lo, edhe të ashtë i marrë dhe kykra, më kënë hazitë, se ishtë ti me kykra. E po, e ani. A po mërë është mi majtë? Po, shumë njërë. Mi ka i vëllë, djallim mi ka. Të rëgëm në i këmë familja, të kënë e ki, familjen tëne, kënë e ki qëllë? Ta është djemë të mi, tre, dhe qika të mi, a tre. E atje të nona e boba? Atje, vishë djemë të vlasnive të mi gjallarve. E apo shkon e qmenaj? Jënë do ta, se në kongjazë të bashkë, ma shkru të jënë do, se me të në vatan e di. Ta është me renë tre, djemë të vlasnë, me renë në morën. U, Samir? Dje ju morën dhe ditë këmë e. Dhe ditë, që që kalove? Si në Parisë. E kanë bo mas luftë që së sinë pare, s'kanë bo që kanë gjallë një mojnë gjohën kretë, puja, sinë katonë.
Te apo bën nai bosho, ose tha jetën banes? Tash banes, djem, moj në lanë, ka të qënë që palan i kanë. A shkën të mikëshirë? Për që bisa. Në të të premë të dhinë djem këtu, morën shkaj, rri dhe ditë, rri atje kejtë e kam, ma shluft e i kanë maru djem tash, shpinë e ujë dhe në kretë. Po me bashortin, që shikë e kalu? Ja, ko me loqë, shumë një. Kur shkë në posë, fjallë kjeqë. Kur, është me punu, me ta kom punu, se me vlasni, se me burë. I keni mu gjithë? Gjithë. I kom krynë 5 ura të sabojë që më që i kom krynë punë të minja mrena, se e vetë me ju, ko. Ko në të bëqicë. A mo, ju më dojnë fush me ta. Mi prinë kollit, me qitë kërë, kërkala me është pasëllë, me kërë, me nuk pasëllë, që shë ka punë. E ka një mu ty për mi rritë të minë, ose mi këshyrë? Ja, ja, s'ka posë, ne. Se konati shke ke dërtim të ari, këj me të me gjohë me zinë, s'ka posë nje, me mos një për vetë, që më një mund heqë. E tash, e një mund, tash ma fërë zburat në jërën se femë në të në punë, në atëherë në punë që në konë, për punë që shpisë dhe të fushës. Tash ama mirë që vajzat po punojnë e për shkollojnë. E allohë i mje për burra heqë. Pse? Gjithë ditë një se që tajtë në thmi, femë në të në punë. Ja për burnim heqë. E, apo të mungën të ashtë i burri, sa është e fështiri jeta pa burri? Paj, në foka, është dhe kush e di, në foka o në fokë, tjetër sen. A mu më shimë kanë pështu, thëmë një shumë një këmë kaluaj. Shumë një. Kënë e kështë përshëndet për mes kamerës? Kënë e kështë falendru, ose mi qëtë falna për mes kamerës? Falim derit edhe gazetarëve, edhe se bepa dësha minjëre, si jënë kujdesh, dhe më thonë. Edhe ndimat që i kanë dhonë për dëshmërë. Edhe prindit e dëshmërë, kreti faliminderej. Kreti faliminderej. I shola, Allah jo pagu në gjokin, dëshmërëve, e njëve në është problemet në njëre zemër. I shola. Unë ty të shumë të falenderej, Loke, që pranove me qenë pjesë e emisionit. Pse ja, pse ja. Shumë ju kam, shumë. Respekt kam da jushë.